Përshëndetje, sot do flasim për aktorët turq që ngjasojnë me njëri tjetrin. Hande Erçel dhe Zehra Yılmaz. Këto aktore shpesh i ngatrojnë me njëra tjetrën, madje ato i kanë cilësuar dhe si benjake. Yusuf Çim dhe Furkan Palali. Këta dy aktorë janë shumë të ngjashëm me njëri tjetrin. Madje aktorët shpesh edhe i ngatrojnë. Esra Belgiç dhe Hande Soral janë shumë të ngjashme me njëra tjetrën. Këto aktore ngjasojnë si dy pika ujë. Hülya Hafşay dhe İpek Tenolçay. Këto dy aktore janë shumë të ngjashme me njëra tjetrën. Madje publiku shpesh i ngatron, duke menduar se është e njëjta aktore. Yağmur Tani Sevrin dhe Hafsnur Sanja Tuktan. Këto aktore shpesh cilësohen si dy motra binjake nga ngjashmëria që kanë me njëra tjetrën. Melike İpek Yalova dhe Turkan Shoray. Aktoria që në Shqipëri njihet me rolin e Shami Kuqes, ngjason shumë me aktoren Melike İpek Yalova në rininë e saj. Melisa Asli Pamuk dhe Yasemin Yazei. Këto aktore nuk do t'i dalloni dot nga njëra tjetra, pasi aktoret janë shumë të ngjashme.